Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Jemi te libri i Shej Uthman Khamisit, një epokë nga historia. Shehu i nderuar nga Kuvajti e ka trajtuar çështjen e historisë që ka ndodhur pas vdekjes së Muhamedit alayhisalatu wassalam, edhe gjeneratave, domethënë pas vdekjes së Muhamedit alayhisalatu wassalam, Abu Bekrit, Omerit, Uthmanit, luftrat që kanë ndodhur edhe fitnet, edhe munafikat që janë futur mesin e muslimanëve për të shkaktuar trazira. Apo kemi arritur tek dërgimi i pejgamberit alayhisalatu wassalam si hyrje. Në ditën e hënë me 12 të muajt Shawwal, edhe pse në muajt Rabiul Awwal, edhe pse ka ikhtilaf mos marrveshje a ka qenë apo nuk ka qenë. Më thonë ka ikhtilaf, nuk dihet sigurt. Allahu e ka begatuar njerëzimin me lindjen e zotërisë. Dhe kush ishte zotëria? Ishte Muhamedi alayhisalatu wassalam. Pse po i themi zotëri vllazni? Vet Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë, unë jam zotëria e bijve të Ademit në ditën e gjykimit dhe nuk kam mburrje në këtë. Nuk po mburrem unë që jam zotëri. Mirë po dumi u kallzu që jam zotëri në një aspekt apo. Thot dhe udhëzuesi të tij Muhamedit alayhisalatu wassalam, kush ishte biri i Abdullahut? Ndërsa Abdullah ishte biri i Abdul Mutalibit, Hashimit Kureshi. Ai u lind jetim vllazni, pa baba. U ka lind jetim pa baba. Duke qenë shtatë zën, nona pejgamberit alayhisalatu wassalam, baba i vet vetë se ka vdik. Pastaj thot, pas vitit të 6 të jetës, mbeti jetim edhe pa nën. Më dhe njerë, ka lind si jetim pa baba, pastaj edhe nëna e ti vdiqë. Dhe më thonë, as bab, as non. Kush e mori për ta shikuar, e mori gjëgja i ti, Abdul Mutalibi. Pastaj edhe ai vdiq, kush e mori pastaj, e mori gjyshi ti e kishte, pastaj e mori gjëgja i ti, i Muhamedit alayhisalatu wassalam. Nën kujdesin e ti e mori gjyshi i ti, Abdul Mutalibi, mirë po ai vdiq 2 vjet më vonë. Dhe thot më pas për të kujdeset gjëgja i ti, Ebu Talibi. Ebu Talibi, apo. Kur Muhamedi a.s. ishte 20 vjeç, kur i boni 40 vjet, apo, e ndrum 20-40, Allah Azzawajal ja dërgoj njerëzimit një pejgamber që quat Muhamedi a.s. dhe i shpalli ajetet e para në shpell. Pse u larguan shpell, vllazni? Kur e pa gjithë atë adhurim jo të duhur, tek populli vet u mërzit dhe shkoi meditonte për Allahun subhanahu wa taala në shpell. Dhe i erdhi melaçja, Xhibril alayhis salam, dhe i tha ikra ushtang, apo para mendoj kur ngriti kokën Muhamedi alayhis salam e po gjitha qiell të mbuluar nga krohët e Xhibrilit alayhis salam. Dhe ishte tmerr për to, apo derisa shkoi pastaj tek Hatixha dhe i tregoi lajmin se qka i kishtë ndodhur. Krerët e fisit të ti e keq trajtuan atë dhe këto që e pasonte, por e pasuan disa njerës që e shitën këtë bot dhe e blen botën tjetër. Dhe më thonë, nuk u ndikuan nga kjo bot, por se e donin botën tjetër. Kush e pranuan? E pranuan njerëzit e varfër, vllazni. Njerëzit e pasur, po thonë kushtimisht në thojza, nuk kishen nevoj për Muhamedin a.s. këtë botë. Po njerëzit e varfër e pranuan, të rinjët e pranuan, të njëjtë të ngjorë të vllaznia dhe sot. A i ke pa rinia që shë pranen, praktikimin e islamit, dë varfrit e pranen, ndërsa ajo kategorie njerëzit që kanë pasuni, ka, elhamdulillah, praktikues, mirë po, ma pak. Ma pak se janë të mashtruar pas dynjos. Kanë parave si bëhet vona, vëllëtar. Thot, pastaj Muhamedi a.s. e vazhdoj thirjen për afërsisht 13 vjet në Mekke. Qka bonin Mekke, vlazdi? Veç në të uhit thiri. Jën dispozita, jën namaz, jën zekat, jën këto gjëra. Por se thiri vetëm në të uhit. Vetëm ju thoshte, thuni la ilaha illallah, që të shpëtoheni. Që t'jem unë dëshmitar në ditën e gjykimit. Që t'jem unë e shefaqi, avo në ditën e gjykimit. T'jem unë e ndërmjetësues, ta lusë Allahun subhanahu wa ta'ala për ju. Mirë po, njëriu i dashur i Muhamedit alayhisalatu wassalam, që e mbronte Muhamedit alayhisalatu wassalam, Ebu Talibi nuk e pranoi.
Para të arsye edhe, ka në hadithet pejgamberit a.s. ka me pas dënimin më të pakt e Ebu Talibi. Pse? Shko ku që e mbron të Muhammedin a.s. Mirë, po dënimi më i pakt, qka është? Gaca e zjarit në këmbë që kanë mi vlu trut. Sepse zjarit vlazni është shkall-shkall. Te disa kanë më konë krit zjarë, lavë. Apo? Ndërsa Ebu Talibi ka me pas një gacë të zjarit në komë që kanë mi vlu truni. Allahi, Allahu na ruajt. Pastaj thot urdhëroi që të shpërngulen Medine, të cilën Allah e ndriçoi me ardhen e tij së bashku me të, u shpërngulen edhe sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe shokët e tij, njerëzit më të mirë në fytyrën e tokës pas pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala. Kur mbriti në Medine, banorët e saj e strehuan dhe ndihmuan për hir të tij u armiqësuan me të gjithë njerëzit. Ata i ndan pasurit e tyre, shpijat i ndan, bile i ndan edhe grad vlazni. I kishte një ensar, dy grad vlazni, para mëna, subhanallah. U bashkun ensart, muajgjirt ishin prej Mekës, ensart ishin në Medine. Muajgjirt shkun sahabët e pejgamberit në Medine. Ata sahabi që nuk ishin të martuar, kishte sahabi që ishin të martuar në Medine dhe i thojshin këtynve sahabive të Mekës, muajgjerve, ju thonin, a pishesh të dy gratë e mija, zgjedhet cilën dush. Subhanallah, qëfar imanit madhë, la ilaha illallah. Cilën du zgjedhet, jo cilën une po ta jap, se me thonë une po ta jap, e japish në një që se dush ma shumë se sa të parën e dytën. Po jo zgjedhet cilën dush. Këta ishin sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këta ishin ensarët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Zgjidh njërin prej tyre që unë ta shkurorzoj, pastaj martohu me të. Unë pe shkurorzoj, veç kallëzam. Edhe ata, Allah azza wa jalla thotë, edhe ata të cilët përgatitën shtëpi dhe imanin para tyre i duan ata që u shpërngulën tek ta dhe nuk kanë as pak zili në gjokset e tyre për atë që ju dha atyre. Ata u japën përparësi atyre para vetvetes. Edhe pse vet kishin nevoj për ato gjera, dhe kush i ruhet lakmiz vetjake të tillët, do të jenë të shpëtuar. Po ashtu Allah subhanahu wa taala thot, kur nuk keni më arrit sinqeritetin derisa ta jepni më të mirën që është. Çato që e han vllo, çato jepja vllo tant. Jo s'pe han, po don me gjujt, hajt se po du me ndihmu une. Jo, jepe çato më dhimshën që e ki. Çato ndoje. Qatë u shqim, që jetu e ngur, me grunë të me fëmijë tonë, qatë ndoje, qoja. Që kjo është sinceriteti, apo? Pejgamberi a.s. vazhdoj thirin e ti jashtë Medines duke përfshirë gadishullën arabik, deri sa erdi dita e madhe, sa që u këthuje në Mekke e qlirej Mekken pa luft. Kjo ishte Muhammed a.s. Lazni, lufta nuk o qëllim. A është lufta qëllim? Nuk është synim lufta. Çka është synimi i muslimanit? Mu përhap feja. E nëse e përhap feja në vlazni pa luft, mësë bën luft, qa bën luft? Ti që je në Evropë, po përhap atje feja, qa bën luft? Qa për shpërthan atje? Po të pranojnë islamin, elhamdullat, qa për luft? Qa për shkan me bosh përthime atje? Po të lejojnë me pranu islamin? Elhamdullat, në për gjamia ju musliman po vim për pranojnë islamin? Qa për të qënë shejtani me bosh sulma atje? Të kota, mi bot dom islamit. Mi bo do muslimanve se islamin që një bëjnë dam. Pastaj thot, qka e qliroj Mekën dhe banorët e saj hynë në islam, pas kësaj i gjithë gadishulli arabik ju nënshtrua Muhammedet a.s. Mirë po fillimisht, populli qëfar e goditën Muhammedin a.s. Populli vetë, gjagjoj i vetë e goditi, dhe me thonë e sulmoj, thirin e ti, populli ma i dashur, do më thonë, ta ma të afërmit, e sulmuan fejnë e Muhammedit a.s. Deri sa embargo i bonu me këtë gjuhën e sëtëshme, 3 vjetë, e lëshun Mekën, e këqyrke Mekën, e thështë, o, Mekën të dua të i. Vatoni në dushë, o vloja, para më dhe me të orë, dikush edhe me thonë, largoj e pikti veni. Qëshin kanë thonë lutit a.s. për punën a homoseksualve, jenë quë dhe i kanë thonë, largoj e pikti veni ti. Jo, unë e du këtë vend, o vlojem, e du në këtë vend. Pse se është natyren e njëriut që e dënë vatanin e vetë. Nuk ka ditë, po vetë Allah i ka instalu në zemrën tënde që e dush
që ato gurt e mahalës tonë dhe i dush. Sa dush, ku do që shkon në për Evropë? Kur vish një shpiton dhe në vendin tonë të lindjes, e donë. Apo këtën vetë natyra, Allah zëgjel e ka instalu në zemrën e njeriut. Apo, thot pas 23 vitesh, thirje edhe luft, thot erdi e caktimi pa i vitushem, i cili vërteton fjallin Allah të zëgjel, i cili pas 23 vitesh davet, 13 në Mekke, edhe 10 Medine, erdi koha me një ajet kuranor, ku Allah subhanahu wa ta'ala tha, Muhamedi nuk është tjetër vetëm se i dërguar, edhe për para tyre, pati të dërguar, e nësa i vdes, edhe mbytet, ju, a kini me lonë fejnë Allah të zëvëgjali, zbriti kjo ajet, apo? Edhe thot shka, a do të ktheheshit prapa, u vërtetua realisht ajeti, sepse ajeti kishte zbritur ma herët, e kush do që kthehet prapa, a i nuk i bën dëm Allahut, Allahut do t'i shpërblej mirë njohëzit, kjo surë është suratul Ali Imran 144, e tër bota u errësua me këtë ngjarje. Se vdiq Muhamedi a.s. Vdiq Muhamedi a.s. E si mos tjetë kjo kur pejgamberi a.s. ka thënë, kur ndonjë njëri prej jush, ju godet ndonjë fatkecije madhe. Thot qëfar? Thot leta kujtoj fatkecin time. Sepse fatkeci ma madhe se vdikja Muhamedit a.s. nuk ka. Dhe thot sepse ajo është fatkecia ma madhe e transmeton, e ka vërtetuar Sheikh Albani Silsera Haditha Sahija 1906, thot që nga krimi i saj bota nuk është goditur me një fatkeci më të madhe sa vdikja pejgamberit a.s. Kur pejgamberi a.s. vdiq, vajzë e ati Fatimia tha, oh baba im, ju përgjish thirje së Zotit, kur aj të thirë, oh baba im, në gjennetin Firdevs është vendi ytë, oh baba im, Gjibrili do t'i tregoj për vdekjen të ndë. U rësua, shto sen. Edhe pse kur shkoj në Medine, kur Muhamedi a.s. u ndriqua shdo gjë. Dhe kur vdiq, qëfar? U rësua shdo gjë. Se ishte i afërt me popullin, ishte i afërt me muslimanët. E nësi ben Maliku thot ditën kur pejgamberi a.s. erdi në Medine, u ndriqua shdo gjë, kur vdiq, u rësua. Pas dikës pejgamberit a.s. e Bubekri eftoj Omerin që me e vizitu një grua që quaj Umu Ejmen. Shku në vizituan, e pan të qajt. Pse po qajt, thër? Nuk po qajt, tha, që ka vdik Muhamedi a.s. Po tha, po qajt, tha, se o ndërprej shpallja ma. Kjo është anë i madh. Se për çdo gabim na që e bonim ta zom, apo për çdo gjë që kishim nevoj, e pyt që Muhamedi a.s. Dhe i zbriste ajeti kuranor. Dhe tani mo është ndërshprej zbritja prej Allah s.w.t. Për atë arsye dhe thot po qaj. Thot sepse zbritja shpallës është ndërprej, kjo është që cë edhe atë të dytë që filluan të qajnë, kështu transferoh kjo shpirti mirë të kryusit ti dhe feja Allah të mbeti në tokë. Pas kësaj, qka u bo, normalisht duhet me madhë urheqen dikush tjetër, apo? Se ishte udhëheqës i shtetit Muhamedi a.s. Tash udhëheqësin e shtetit duhet me marrë dikush tjetër. Ndodhi një lloj mosmarrveshje e lehtë, apo, me sensarëve dhe muaxhirëve. Thot kur u shpall lajmi për vdekjen e pejgamberit a.s., Ebu Bekri erdhi nga Senhi, vend Medine, e zbuloi fytyrën e pejgamberit a.s. A disa vështirë ka qenë për Ebu Bekri dhe Omirin. Se transmetohet në hadithe, hyri Ebu Bekri, hyri Muhamedi, Ebu Bekri dhe Omiri. Doli Muhamedi, Ebu Bekri dhe Omiri. Të në kohën kanë qenë me ta. Për atë arsye dhe Muhamedi a.s. kur është vëros, në djathën të majtën e ti, është Ebu Bekri dhe Omiri. Njëzit më të mirë, mas Muhamedit a.s. kanë qenë Ebu Bekri dhe Omiri, që e kanë pasuar sunetin e ti. Qëfar thot? Ja zbuloj fëtyrën Muhamedit a.s. Ebu Bekri. Edhe puthi mbalë dhe i tha, fliofsha baban dhe nënën time për ty, i bukur ishe i gjallë, po dhe i bukur ishe i vdekur. E puthin mbalë, Muhamedin a.s. Ebu Bekri. Pas ta Ebu Bekri e mbuloj trupin e pejgamberit, ungrit në këmbë dhe hipi në mimber, edhe tha, kush prej jush e ka adhuruar Allahun subhanehu ve teala, kush prej jush e ka adhuruar me të vërtet Muhamedin a.s., a i ka vdekur.
Dërsa kush prej jush e ka adhuruar Allahun subhanahu wa taala, thot ai nuk vdes. Pastaj e citoi ajetin kuranor që e citum më herët. Thot Muhamedi nuk është tjetër vetëm se i dërguar, edhe përpara ti ka pas pejgamber. E nëse thot vdes ose mbytet, a do të ktheheni ju prej fesë Allahut subhanahu wa taala? Njerëzit filluan të çojnë. Shokët e pejgamberit alesatsan filluan të çojnë e nisi thot na u duk që hera por ky ajet po transmetohet. Kur na u duk se nuk e kemi ni këto kur këtë ajet. Kur e transmetoi Ebu Bekri radiallahu anhu për vdekjen e Muhamedit alesatsan, Abbas ibn Abdul Mutalibi, Aliu dhe Fadhli ibn Abbasi u ngritën për me përgatit gjenazën, dhe më thonë të pejgamberit, trupin e pejgamberit alesatsan për varim. U zgjodhen pikrisht ta persona për shkak se Abazi ishte gjagjaj i pejgamberit a.s. Aliu ishte djali gjagjajt, ashtu edhe Fadhli. Këta që e përgatitën, dhe më thonë, trupin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe normalisht shkoj dhe dhët e varrosin Muhammedin a.s. Po që ka ndodhi pas dikes Muhammedit a.s. Si shta, pas dikes Muhammedit a.s. mbeti që dikush ta udhëheq shtetin, apo? Sepse Muhamedi alesatsam ishte udhëheq shteti. Atër kush ka më udhëheq, normalisht du të më mbledh sahabët edhe me vendos një përsa. Kush është ma favorit për me udhëheq shtetin islam? Në kohën kur Aliu, Abbas dhe Fadhli ibn Abbasi mereshin me përgatitjen e trupit pejgamberit alesatsam, disa ensar ishin mbledhur në kasollën e fisit Beni Saade. Ishin mbledhur aty për me debatu. Apo, edhe këtu kemi dy transmitime e vëzni. Transmitimi i parë është nga Imam Taberiu, që një farë Ebu Mihnef, ka shpif në këtë transmitim. Vetëm nuk do ta lexojmë në një aspekt, por do ta lexojmë mendimin, dhe më thonë do ta lexojmë transmitimin e saktë të Imam Buhariut. Disa fjalë janë të vërteta dhe disa fjalë janë shpifse. Bile, subhanallah, najher, e ngova si detaj, e ngova një ekspert siguris, që shi bëjnë lajmet shkijet, vlazni. 80% të lajmet e plasojnë të vërtit, 20% e shpifin. Dhe ty duket 100% i sakt. Policia Kosovës është duke shkun në drejtim Mitrovicës. Sërbët vendor kanë filluar me ato që janë alarmet. Ku e diune, barikadat kanë filluar. Këto e në vërteta. Lajmi tjetër del i rrejshëm, thot policia Kosovës ka goditur filan vendin. A kuptove? E qëtë kamerën që policia Kosovës po shkon Mitrovicë. Apo? E qëtë kamerën që ka barikada. Dhe shpif thot policia Kosovës po i godet shkijet. Edhe ty të bën me mendu që është e sakt. Të njëjtë në gjo e ka bo dhe që Ebu Mihnef. Ka shpik, kishe filon sa abiu, ka thonë unë kome luftu nëse ndodhë kështo. A i s'ka thonë, realisht. Ndërsa Imam Buhari ju thot, na tregoj Ismail bin Abdullahu i cili thot, na tregoj Suleman bin Bilali, i cili transmeton nga Hishami bin Urve, i cili transmeton nga Urve bin Zuberi, nga Aisha, gruja pejgamberit a.s. i cili, sa jo ka thënë, kur pejgamberi a.s. vdiq ensarët umlodhen, tek Sadi bin Ubade, nëse kifën e fisit Benisade dhe thanë, nga pala jon, letë jetë një pris, dhe nga pala juaj, letë jetë një pris, ensarët dhe muhaxhirët. Se tash, ensarët thonin, neve në takon u dhejtësia, muhaxhirët thonin, neve në takon u dhejtësia. Kishte një loj mos marveshe, apo? Deri për me zgjedh prisin. Mirë. Më pas, Ebu Bekri, Omeri dhe Ebu Bejde shkuan të kata. Omeri, radiallahu, u filloj, dëshiroj me full. Ebu Bekri tha, mos fal. Le, se unë ko me full, dhe më thamë një aspekt. Omeri tha, pasha Allahun, nuk kam dashur tjetër, vetëm se kisha përgatitur disa fjalë që më pëlqyen. Mua dhe kishte frikë, kisha frikë se Ebu Bekri nuk do t'i njoftonte njerëzit. Omeri po don mi tregu disa fjalë dhe u tuta që Ebu Bekri s'ka mi fol ato fjalë. Mirë, po përderisa Ebu Bekri tha, "Hesht o Omer," atëherë Omeri radiallahu anhu heshti dhe nuk foli.
Bukur. Pastaj Ebu Bekri foli duke i njoftuar të gjithë dhe tha, ne jemi emir prijes, kurse ju jeni vezir ministra. Na jemi emir prisa, pala Ebu Bekrit, ndërsa ju jeni ministra. Që të dytë jemi në shtetë, mirë po na jemi utheca, dhe ju jeni ministra. Mirë, Habab bin al-Mundhiri, thot, tha, jo pasha Allah, nuk do të veprem kështu, por nga pala ju në të jetë një prijes, ndërsa nga pala ju e një prijes. Më bo dy prisa, apo. Ebu Bekri ja këtheu, jo, por ne Kurejshit jemi pris, sepse ka hadith për pejgamberit a.s. që pris lëku, emir lëku u takon Kurejshve. A fa këtan, për atë arsye dhe Ebu Bekri në basë tja hadithi, e tha që na du t'jemi, na e meritem me qenë uthetësa, apo halife, me qenë halife. Dhe thot, qëfar? Dhe thot, mirë po thot, ju jeni ministra, sepse Kurejshet janë më fisnik, fisi më fisnik, ndër Arabët, dhe jetojnë në një vend fisnik. Pastaj Omeri dhe Ebu Bejde ja dhanë Ebu Bekrit zotimin për kalif. Ja dhanë Ebu Bekrit zotimin për kalif. Omeri tha, ty do t'japim zotimin për kalif, sepse ti e zotria jynë, ti e më i dashur dhe më i mirë ndër ne, tek pejgamberi a.s. dhe Omeri ja mori dorën duke e dhënë zotimin, dhe në atë mënyrë ja dhanë zotimin dhe të tjerët. Ky është transmetimi i sakt i Imam Buhariut, që s'ka dyshim në saktësinë e kësaj. Ndërsa, jo janë që disa sahabi, kanë thonë, jena do të luftoj me sen, këto janë rrana. Qësh e thamë, dhe më thonë atë qështjen e sulmit në Mitrovic, dhe më thonë kështu e bëjnë gënjeshtarët fusin përqarje. Në gjarje kasullës, nuk ka zgjatur më tepër se gjysmë më ore, dhe jenë zgjidh problemet. I ka të regu që Kurejshet jenë më meritor, edhe kanë pranuar, edhe s'ka pas fit në mo, më thonë normalisht, ti kur ta zgjedhësh prisin, kime pas një loj më smarveshje, apo, është normale ajo, deri në ardhjen e uthecit. A i tha, sa i përket Sa'd ibn Ubadës, Imam Ahmeti transmeton në librin e ti, në Musnet nga Humejt bin Abdurrahmani, cili thot, kur Ebu Bekri foli, a i nuk la pa përmendur asnjë ajet, apo hadith që kishte të bënte me ensarët, a i tha ju e dini se pejgamberi a.s.m. ka thënë, si kur të gjithë njerëzit të esni në për një lugin, ndërsa ensarët të esni në për një lugin tjetër, unë do të ecja në për luginën e ensarëve. Qa po dënë ma, dhe më thënë, hadith të sakt, apo që i nëzit që uthecia u takon, dhe thëtë këtyre njerëzve. Ndërsa ti o sa të fare mire de, se në momentin kur ti ishe duke qëndruar ullur pejgamberi a.s. ka thonë, qëre, thot Kurejshet janë prisit e këty umeti. U krypuna, atë ka thonë Muhamedi a.s. krypuna. Nëse thu që une pasoj Muhamedi a.s. a i din shumë ma mirë për ty. Edhe Muhamedi a.s. kur jahudit thonin para ardhjes të Muhamedit a.s. që kam ardhë një pejgamber, e dini që kam ardhë një pejgamber. Atë se ju e shini, kam ardhë një pejgamber juve Arabve, e shini se shka kim ju bo. Allah zë gjeli së proveja u qaj Arabin. Edhe ata u bon mausa. Këtan, nësë Allah zë gjeli ka caktuar që Muhamedi a.s. tjeti dërguar, është urdhër për Allah, s'ka më krypuna. Jo shqiptar, jo turk, jo boshnjak, arab, u krybuna. Allah ka caktu. Shqiptar je, elhamdullila, je shqiptar moje, mos e shaj kombin tënd, sa Allah zgjel ka desht ashtu, mirë po, shqiptar nuk është pejgamber. Jo filan politikane është pejgamberi shqiptaris, është filan e vizdeki. Dhe, s'ka. Ti po bjen kundërshtim e fjenë Allah, s'pa në tala. Dhe më dhe në kundërsht, Kurejshet janë prisit e këty umeti dhe mëj miri njerëze pason më të mirën e tyre. Kurse aj më i keqë pasar në të keqën e tyre, pastaj Sa'di ja ktheu të vërtetën e ke thënë, ne jemi ministra, ndërsa ju jeni prijes. U krypuna. Në më thënë e ka pranu. Edhe nuk ki s'ka pas asë një problem, sepse kanë qenë sahabi ju vëzni. Ju kanë tutë Allah, së përnë të ala, kanë pasu Muhammedin a.s. Si ju ka orë hadithi, ju në nështruar për një herë. Diri sa nuk e kanë ditë hadithin, kanë mujtë me thonë që na jemi prisa. Jo ju jeni, jo na. Mirë po kur ka arë hadithi, jenë në nështru me njerë edhe kanë thonë, na jemi vezir. Vezir, edhe në gjuhën turke, e thënë, në përandërinë Osmane që ka pasë shumë vezir shqiptarë, po, jenë ministrat të cilët kanë qenë dhe më thonë këta të tjerët. Ky ishte një transmitim tjetër i cili Imam Ahmeti transmiton me senet
të vërtet nga Humejt bin Abdurrahman bin Aufi dhe ky transmetim është shumë më i sakt se sa transmetimi i ati gënjeshtari të madh Ebu Mihnefi deri në takimin e radhës me Ebu Bekër es-Siddiku. Hyri ati në islam, krejt jetën e ti se se ka ndodhur luftrat e ti, dituria e ti, meritat e veçanta, vdekja e Bubekrit, ngjarjet më rëndësi që ka ndodhur në kalifatin e Bubekrit, gjitha do t'i trajtojmë inshallah taala në dersin e radhës. Subhaneke Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu yushpër bleftë.